110 vjetësh, pastaj ka qenë pushtimi dhe aparteti i kualifikuar mbi Kosovën, ka qenë gjendja e zakonshme mbi shqiptarët e Kosovës si shëndimit polisor serb, që njohen deri në momentin që shpallet lufta, dhe në fund, gjatë kohës luftës, është gjenocid i hapur mbi popullin shqiptar të Kosovës. Këto janë katër linjat e politikës serbe. Dinamika e Kosovës ka qenë rezistencë e protestës, rezistencë ilegale, rezistencë masive paqësore dhe luftë armatosur. Ka qenë një dinamikë e tretë, dinamika në planin ndërkombëtar, është ajo që përfshin tërë popujt me 10 rezolutat që janë projektuar të parandalojnë ose ndalojnë ose ndëshkojnë krimet e luftës, krimet kundër njerëzimit dhe gjenocidit. Të tre këto lloj krimesh, krimet e kundër njerëzimit, krimet e luftës dhe gjenocidit, përmbahen si krime të kryera tashmë nga Serbia gjatë kohës luftës mbi popullin shqiptar të Kosovës. Dhe kjo përmbahet pikërisht në rezolutën e Kuvendit të Kosovës. Në rafshin praktik, pra, për Kosovën, kemi mbështetjen ndërkombëtare fond komendash, por mbi të gjitha kemi mbështetjen e ushtrisë së armatosur ndërkombëtare që quhet NATO. Kemi ndryrën NATO-s falë e shakut, kësaj, po themi kësaj masakre, që është një nga 100 masakra, po që u bë më e njohur publikisht në momentin që ndodhi. Nani 4, ose elementi 4 në gjithë të histori, është elementi i shtetit shqiptar. Ekzistenca e shtetit shqiptar, këtu nisë problemi. Shtetit shqiptar ka vetëm një memorandum të akademisë shkencave për Kosovën, i bërë pikërisht në kohën e luftës dhe që kërkon një autonomi për Kosovën nën shtetin, integritet në shtetit serb. Pra, e vetë një shprehje publike institucionale e shtetit Shqipërisë, gjatë gjithë sa kohë, gjatë këtyre 30 vjetëve, ka qënë të thonë së Kosovarët, shqiptarët e Kosovës duhet të rritë nën autoritetin serb. Por, si shikoni, që përsa i takon Kosovës, i vetëmi që nuk ekziston në 4 elementet, 4 momentet, është shteti shqiptar. Ekziston ushtria ndërkombëtare e NATO-s, ekzistojnë konvetat ndërkombëtare, ekziston rezistenca dhe lufta e shqiptarve, ekziston krimi serb, por jo shteti shqiptar. Natyrisht që manuale shkollor prodhuar në Tiranë nuk flitet për Eçakun e as për masakrat e tjera. Natyrisht që nuk flitet për varrezat masive që ndodhin kudo në Serbi, për të fshehur gjenocidin mbi shqiptarë, as për 20.000 përdhunime e vajzave dhe grave të Kosovës, as për 100.000 shtëpi të djegura, as për 350 shkolla të rënuara, as për pasuritë kombëtare, gjeologjike apo dhe ato pensionale, pra për kontributet që u grabitën Kosovës. Përkundër kësaj, ekziston vetëm kryeministri i shtetit shqiptar, i cili fton ministrin e propagandës së Miloševićit, Aleksandar Vučićin. I fton në përfesta, i fton në vende publike, dhe të gjithë trupën e teatrit, tare, në të ditë, përdoj për para ti, e qonë në vëndet më shik të Tiranës, dhe këtë e bënë si për të haruar dhe për fshirë krimin mbi shqiptarët. Dhe sigurisht nuk është kjo patetike, si që ta vetë, si kësoj vetë kujtim në dhimbjes nga ana i gazetarit, vetë kryeministri i Shqipërisë, është patetike, për të kujtosh dhimbjet, është përkundrazi, sjellja e kryeministrit në këtë rast është kriminale. Fryerja shtetërore që Qeverisë Tiranës ndaj viktimave të gjenocidit është një krim. Ajo kapi tre momente djallëzore, organizua një koncert pra madhështor për kriminalin e luftës Vučić, e quam Vučićin në Durrës, në vendin simbolik synimeve të pushtuesve serb, dhe mbi të gjitha, dhe kjo ishte e vërtet, nuk e di krimi në kuptimin estetik më i rëndë që është kryer mbi popullin shqiptar nga kryeministri i vet, morëm Vučićin dhe vendosëm një djalë të vogël nga Durrësi. Pse? Sepse pikërisht ushtria dhe para ushtria serbe, paramilitarët serb kanë ekzekutuar 1392 fëmijë shqiptarë në Kosovë gjatë 2 viteve të luftës. Pra i thamë Vučićit, me një dorë të koka një djalit të Shqipërisë, të Durrësit, ti mund të harosh 1392 krime që ke bërë vetëm mbi fëmijët. Dhe gjithashtu i thamë, me 100 shtëpit që do ndërtosh, ti dhe shteti serb do harosh 100.000 shtëpit e rafshuar. Në këtë ditë të gjenocidit shtetëror serb mbi shqiptarët, duhet kuptojmë se nuk mund të fyemi as në inteligjencë, as në suverenitet, as në moral e as në popull. Ndoshta për kryeministin e Rama shqiptarët janë të tepërt,
por për ne viktimat janë një problem i gjallë. Indiferenca e përgjithshme shoqërore nuk është e natyrshme, ajo është e shkaktuar prej padijes institucioneve tan akademik dhe shkeljes së kushtetutës son prej ekzekutuesve tan qeveritar. Në nenin 8.1, kushtetuta jon thotë se Republika Shqipërisë është në mbrojtje të popullit shqiptar jashtë kufive. Kuptohet se për cilin popull bëhet fjalë. Është urgjente të nisim e të mendojmë në bazë të kushtetutës dhe jo në bazë të minës Schengen. Faleminderit, duhet ta respektojmë Reçakun sepse është një nga masakrat më shpjeguese, më pedagogjike të gjenocidit afatgjatë serb mbi shqiptarët. A ka pasur Kosova le të themi një të drejtë apo le të themi një shans që të atërgojnë të çështjen në gjykata ndërkombëtare? Dhe pse duhet pikërisht forca apo mbështetja e shtetit shqiptar? Janë dy pyetje. E para është për institucionet e Kosovës, të cilat u kujtuan shumë vonë, ta bëjmë të rezolut, dhe duhet të kuptojmë që shteti i Kosovës është ndërtuar mbi aktin e viktimizimit, pra është një shtet i dalë nga lufta. Nuk mund t'i kërkojmë shtetit Kosovës në fund të fundit një përgjegjësi, një aftësi juridike, institucionale, ndërkombëtare kaq të menjëhershme, kur nga ana tjetër, i kthehemi pyetjes së dytë, shteti shqiptar, unë e thash në bazë të kushtetutës, edhe sikur ky shtet ishte ndërtuar nga njerëz që nuk marrin veç fare nga kjo punë, në bazë të detyrimit kushtetutës shqiptare, duhet patjetër të merrni në mbrojtje, madje të kualifikoni, të zëvendësoni, të thuash të përplotësoni mungesën institucionale juridike që mund kishte eventualisht shteti i Kosovës. Po në rrugë ligjore, të ministri Rama, të drejtë që ka një të një mështë të një Kosovës? Do të thënë, po flasim për Ministri Rama, do të kërë Ministri Rama, këtë ka disa të dhëna, disa përbërës, është kërë ekzekutivi, pra ka të direkt në ekzekutivi në ligjit, është kryetari Partisë Socialiste, në Sabino Gjithmon, pra është përfaqësuesi i gjysmës i popullit që voton për të, dhe është për detyrim i detyruar prandaj kushtetutës. Por do nuk është puna i kërkoj ligjërisht. Do kur bëhet fjalë për viktimat, më së pari i kuptoj i kërkoj që të ketë pak empati ky njeri, të kuptoj çdo të thotë viktimë. Më së pari. Pastaj të kuptoj çdo të thotë viktimë i masakrës. Së treti të kuptoj masakrës kolektive. Së katërti masakrës kolektive mbi civilë. Së pesti masakrës kolektive mbi civil që i përkasin një komësie të caktuar, pra që është gjenocid. Kur ky njeri të kuptoj gjithë të shkallëzime, do filloj të jetë njeri, se sa për kryeministri është post ekzekutiv. Nuk do të thotë që një kryeministri është detyrim çdo njeri, do të mos do të shkojë. Por do të kërkoj njëherë të kuptoj ç'është njeriu. Ç'është viktima mbi njeriu, dhe që është viktimizimi i njeriu sepse është për shumë i përket komësisë shqiptare. Aq më tepër pastaj po ta marrim në kuptimin që Edi Rama me sa diun ka në shtesi dhe komësisë shqiptare. Aq e tjerë. Ju do thoni pse Reçaku ka qenë lidhur me fyrën, sepse është e çuditshme, nuk kemi nxjerr asnjë rezolut për Kosovën, dhe ata e faktë, nuk është pikë e rëndësishme, por lutemi të bëjmë tre takime për mini Schengenin kaq urgjentisht. Ne si popull e kemi mbështetur, popull e mbështet vetë vetë. Do të thotë, ardhurit refugjatë, 1 milion, këtu dhe në Maqedonë, janë mbështetur nga populli shqiptar. Por si shtet është, si shtet ne i mohojmë, mohojmë krimin. Dhe po mohuam krimin që është bërë mbi shqiptarët, atë do të përsërisë. A mos vallë për Edi Ramën shqiptarët janë tepër. Nuk e kam. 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 N
zona. Кушай. По газу. Да, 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 да